Përshëndetje për krejt juve, shpresoj të jeni mirë. Sot po du me fol për një platformë shumë të mirë dhe shumë të nevojshme për neve si shqiptarë. Për ty si shqiptar ku do që ndodhesh anë e mbanë botës, nuk ka rëndësi, Gjermani, Austri, Itali, Zvicër, Holand, Amerikë. S'po du mi theksu krejt se edhe në harroj, sigurt e harroj të një vend, pra pa morë parasysh vendodhjes tone, a fol shqip, kjo platformë është për ty. Qa përmban kjo platformë? Spari po nisë me këta që keni biznese. Për ty që e keni biznes, duhesh mu regjistru në që këtë platformë edhe me e regjistru biznesin tanë. Me regjistru biznesin tanë edhe me kallzu se qa lloj biznesi është. Edhe që ki nevoj për punëtor, kuzhinier, moler, gipser, nuk prish punë. Qa do lloj pune, qa do lloj biznesi që e ki, hin, regjistroje biznesin tanë edhe kërkoje punëtorin. Po po ashtu edhe për juve që e kini zanat, e kini shkollë, din me bo një punë ti, po momentalisht nuk je tu punu. E mënyra ma e lehtë se qysh me gjetë punë është që kjo platformë. Regjistrohu, kallëzoje zanatin tënd se qa e bën, edhe kërkoje punën. Firma ka me gjetë ty ose ti ki me gjetë firmën. Se në qofë se regjistrohen krejt bizneset edhe në qofë se regjistrohen krejt njerëzit, bizneset tregojnë se qa lloj biznesi janë. Ju tregoni se qa lloj pune dini me bo, sigurt kini me ra në kontakt me atë që ju e bëni mas miri. Pra, regjistronu krejt, mos humni kohë, gjoje punën tone, edhe fillo me punu. Vlen edhe njerë po ju kallëzoj, vlen për krejt shqiptarët ku do që jeni on e mbon botës. A flet shqip, u kry muhabeti. Për rreth një muj ose një muj e gjys, ki website ka mu kon edhe si aplikacion, ku mundemi me shkarku njëjtë si Instagramin, Facebookin, TikTokin, a qa po di unë, po momentalisht është vetë si website. Në qofë se keni diçka pa rregullsi, problem rreth website-it, lirisht mundi me kontaktu këtu, poshtë kam i bo tag, po ashtu mos harroni me ja bo follow, edhe një herë që ju thash, më regjistru te website-i, qatë do që keni, kontaktoni me këta, këta ju bojnë zgjidhje, gjo që s'menoj se të ketë problem, se është punë që është u bo që një vit edhe beso që e kanë kogja një ekip të madh që merren me këtë punë. Pra suksese, juve si biznese edhe juve që e keni një zanat krym, inshallah sa do pak ja u nimojmë na që ja u prezentojmë këto. Urdhno, regjistrohu, gjenje punën tone, apo ty si biznes, gjoje punëtorin tanë, edhe unë ju dëshiroj vetë suksese, shëndet e mbarësi. Kalofshi mirë.